Mirëmbrëma, Zonja dhe Zotrin, është ky edicion i lajmeve i orës 20 në vazhdim ju një me titujt kryesor. Disa thika u kapën sot paradite tek nxënësit e shkollës me të barjaktarin kryeqytet. Klani mëson se u konfiskuan 8 sosh, por policia drejtoresha e cila fillimisht mohoi diska të tillë, konfirmuan gjetjen e dy të tillave. Nga sonte në mesnat, një qendër vendosur në Prishtinë do të koordinojë aksionet e pastrimit që zhvillohen në 157 shtetet botës. Sipas Let's Do It Kosova, vendet ju dha ky besim për shkak të sukseseve të mëdha. Pa kaluar një orë nga përfundimi i shtrimit të një trotuari në Hajvalit Prishtinës, kupzat u hoqën nga një kompani e kontraktuar për vendosjen e kablove, banorët u bën nervoz me këtë ndresi prishje brenda ditës. Bashkimi Evropian ka dërguar kontingentin e parë të misionit për vëzhgimin e zgjedhjeve në Kosovë, kjo derisa në total do të jenë 63 monitorues e analistë nga shtetet anëtare të BE-s, si dhe nga Norvegjia dhe Zvicra. Klubi i futbollit Trepsa 89 bart ende në fanella emrin e një kompanie të lojrave të fatit që e kishte sponsor. Drejtuesit thonë se nuk e kanë luksin që të blejnë fanella të reja, anëse pastori është mbyllur tashmë. Merr ofertën e ëndrave në Art Motion për vetëm 9.90 euro në muaj, apo 49.90 euro për 6 muaj. Art Motion, tjetër nivel. Nga sonte në mesnat, Kosova do tjetë epicendra e botës. Nga këtu, për 24 orë, do të koordinohen aksionat e pastrimit në 157 shtete. Madje një qendër që është vendosur në Prishtinë, do të ketë komunikim edhe me Angela Merkel. Pas që u bë më e pastër, këtë aksioni, Kosova i apo hajrin edhe për diçka tjetër. Shteti më i ri në Evropë e fitoi të drejtën që të koordinoj e kontrolloj aksionet e pastrimit në plot 157 vende të botës. Në fakt që nga mesi i natës midis të premtës e të shtunës, pikërisht nga ky vend në Prishtinë për ditën botërore të pastrimit, aktivizohet edhe qendra e thirrjeve, prej ku do të raportohet për funksionimin e fushatës, e ku pritet të lidhen edhe figura të mëdha ndërkombëtare. Do të ketë shumë ministra, presim zonjën Merkel që do të jetë nesër gjatë ditën në lidhje me qendrën e thirrjeve. Për drejtoreshën e aksionit Heidi Solba është kënaqësi që e gjithë kjo të komandohet nga Kosova. Me qënë se jetojmë në një botë e cila ndryshon, atëherë ne kemi nevojmë të bëjmë ndryshime dhe veprime tona të jenë globale. Bile për ta udhëhequr 24 orëshin e pastrimit, ka ardhur edhe një moderator nga BBC-a, i cili tashmë vetë se ka krijuar një përshtypje për gjendjen në vend. Ndoshta pastërtia nuk është në listën e prioriteteve këtu, por kjo është shansë e mirë që të jeni një shembull për botën. Sipas drejtuesve të Let's Do It, kjo ngjarje do t'i kthejë syt e botës ka Kosova, me çka pajtohet edhe ministri në detyrë i ambientit. Aksioni i nesërm është një shembull i mirë që ne si shtet i ri do t'i japim botës së civilizuar. Përveç monitorimit të aksionit në botë, ndikoqirët kanë organizuar edhe panele diskutuese, reportazhe për bukurinë e Kosovës e madje edhe këngë e valle për t'i promovuar vlerat vendase. E sot Prishtina ju bashkua edhe thirrjes globale kundër ndryshimeve klimatike. Disa aktivistë marshuan përgjatë bulevardit Nana Teresë duke mbajtur pankarta me qëllim që qeveria e Kosovës të vendosë shëndetin publik përpara fitimit privat dhe të ndërmarrë veprime për ndryshimin e klimës. Vendimi i qeverisë për ndërtimin e një termocentrali të ri Kosova e Re gjithashtu kritikuan nga protestuesit. Prapa kësaj proteste qëndron Greta Thunberg, 16-vjeçare aktiviste e mjedisit e cila nuk shkojnë në shkollë për të protestuar para parlamentit suedez. Ambienti u ndot sot edhe në Hajvali ku rinisën punimet, pasi ishte bërë rregullimi i një trotuari. Aty pari u bë pluhur i madh, teksa u shqetësuan banorët. Banorët e Hajvalis u gëzuan shumë kur të premten ju rregullua trotuari, por qefi tyre u prish shpejt. Kjo pasi që një kompani e kontraktuar nga një operator telefonik, ende pa u bërë një orë nga regulimi, filloi të heqë kubëzat e shtruara për t'i vendosur kablët e tyre të internetit. Pasi panë se që ka pëndodh, u nervozuan banorët. Di që është ka bëhet, ne jo nga kanë bloku që i muja, së në shtikër në bërë, asë së në punën. Për dënimi nuk e kanë të firma që pëndë punojnë, të është tjetëra i ka shtru, të është tjetëra pëmorë një, tjetëra thana në pikina, për mi qitë koca, dhe në tjetëra, të është më di sa shkon kohë. Edhe shoferi autobusit që kalon çdo ditë nga kjo pjesë, po ankohet për të lovinë e krijuar. Ne rrosh në hyj, që tash në hyj me këqyrë shëtetorë,
lëni i mytë krejtë. Na mas por e vend lënë, si në pisë nëzve katastrofë. Klan Kosova kontaktoi me Plator Hoxhajn, pronari kompanisë LG Construction. Ai përmes telefonit tha se të gjitha dëmat që do t'i shkaktojnë do të riparohen posa të kryen të gjitha punimet. Për këtë janë njoftuar edhe në komunën e Prishtinës. Ne i kemi bëftë ftesë të gjitha kompanive të cilat kanë instalime në toksore, me kusht që mos të kthehen edhe njëherë pas restaurimit të rrugës, të kthehen prapë të hapin kanalo. Nën kryetari Selim Pacolli tha se ata nuk e organizojnë mënyrën se si kryen punimet nga kompanitë e kontraktuara. Megjithatë, Pacolli tha se kompania që ka hequr kockat nga trotuari duhet i kthej prapa ashtu siç kanë qenë. E në një fshat të vushtrisë kanë tjetër hall. Në fakt, nxënësit nuk po duan që të udhtojnë me autobusin të cilin u ka caktuar komuna, por me një tjetër. Janë bërgati për të nisur, por për të shkuar në shkollën Migjeni në Stanovës të vushtrisë u duhet transport. Vetë se autobusin që është i destinuar për ta nuk po e marrin. Këta nxënës, sikur edhe prindrit në Gracë, po kërkojnë një tjetër mjet udhëtimi. Atë që sipas tyre ishte i angazhuar deri më tani, e ju kontraktorin e ri të komunës. Fëmia s'dojnë me shkuë, komuna e ka caktuar, ina po pa drejtë ka caktuar. Nëse s'keni me çka me shkuën në shkollë, çfarë do të bëni? Është në kom. Jo me naimin në kom. Me më dhënë vish naimin atë. Po, ku kujdeset me neve që na bën? Naime! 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 Ndërka që prindrit kanë edhe të tjera ankesa për vozitësin e ri. Është mbi moshën 65 vjeqare, është një person që ka bo aksidente para disa vite, edhe është me autobus që nuk mundet me hine për lagje, qatë ditë që të fillon ku atë prishet, nuk mundet me bojtë në zonë zatë. Por në kompani Nandi që ka fituar këtë tender, thamë për mes telefonit se shoferi i tyre është i kualifikuar për punën e ti dhe se është shumë i sigurt. Me këtë nuk po pajtohet vozitësi që bëri transportin e fëmijëve deri më tash. Naim Pronaj po dëshiron që ai të kryej këtë punë edhe më tutje. Tre persona janë që më kanë thirrur, jetu i bajt ende fëmin po, okay, neve s'na takon me ordhën aty. Me ordhën më ta mor kashatën e gojës domthon në bar shtëpisë tonë. Për këtë situatë janë të njoftuar në komunën e Vushtres, derisa thonë se kompania fituese ishte më e lirë në ofertë dhe po ashtu kishte më shumë hapësirë për nxënësit. Dalim bashkë, ta inspektojmë, të shohim sa qëndrojnë, si qëndrojnë puna në teren. A janë bazu me ankesat e prindve, apo si janë, do të bisedojmë pastaj me prokurim, ta marrim një vlerësim. Ndërko prindrit e nxënësve thanë se nëse komuna nuk intervenon, atëherë ata me parat e tyre do të angazhojnë vozitësin e tyre. Por disa nxënës në Prishtinë që nuk e kanë problem transportin, u shqetësuan shumë kur kuptuan se shokët e tyre po mbanin thika në çanta. Intervenoi policia dhe u konfiskoi. I dhan fund edhe një ditë shkollore, por disa nga këta nxënës u morën edhe me diçka tjetër përveç mësimit të premten. Klan Kosova mëson se në çantat e tyre policia gjeti 8 thika. Disa prindër që lajmëruan televizionin duke dashur të mbeten anonim, thanë se fëmijët e tyre u shkuan në shtëpi të shqetësuar, kur morën vesh se bashkëmoshatarët po bartin mjetet të rrezikshme. Por drejtoresha e këtij institucioni Vjollca Gashi Sheremeti, me këmbëngulje i mohoi ekipit të televizionit se ka ndodhur një gjë e tillë në shkollën që ajo e drejton. E tek disa orë më vonë e demantoi veten duke e konfirmuar gjetjen e thikave, dhe atë pasi e konfirmoi policia e para. Nga kjo e fundit pohuan kapjen e armëve të ftohta, por jo të tësosh, sa ka marrë vesh klani. Stafi i shkollës në bazë të informatave që ka pasur ka kontrolluar nxënës të shkollës në fjalë. Aty ka gjetur dy thika të cilat janë konfiskuar nga ana e policisë. Rasti është duke u drejtuar nga drejtoria e shkollës. E pas kësaj, drejtoresha përmes një mesazhi vendosi të tregonte se çka ndodhi para dite në këtë institucion. Pas informatave që kemi pranuar se nxënësit posedojnë mjetet të mprehta, thika, kemi bërë një kontroll dhe janë gjetur dy të tilla. Kemi njoftuar prindërit dhe organet kompetente. Ne si drejtori po e trajtojmë këtë rast. Përveç bastisjes në këtë shkollë gjatë të premtes, policia mbajti edhe një ligjërat për mjekësinë ligjore në kuadër të praktikës që po e ndjek në shumë institucione arsimore. Policia e PEA-s ka kërkuar ndihmën e qytetarëve për ta identifikuar Astrit Is Hasanaj, i lindur në vitin 1976 në PEJ. Me autorizimin e prokurorisë themelore në këtë qytet, policia ka bërë publikimin e fotos të personit të dyshuar me qëllim lokalizimin dhe rrjedhimisht arrestimin e tij.
I dyshuari është I kërkuar për veprat penale, blerje, posedim, shpërndarje dhe shitje të pa autorizuar të narkotikve. Ai është I dënuar me burg në kohë zgjatje prej afro 6 vjet. Këshilli gjyqësor I Kosovës në nudhëheqjen e kryesuesit Skënder Çoçaj ka mbajtur sot mbledhje të jashtëzakonshme në lidhje me arrestimin e gjyqtarit të departamentit krimeve të rënda në gjykatën themelore në Pej, Sali Berisha. Këshilli aprovoi kërkesën për pezullim nga detyrat të gjyqtarit Berisha. Në KGK thonë se janë të shqetësuar lidhur me këtë rast dhe njëkohësisht shprehin gatishmëri për përkrahjen e organeve gjetëse të sistemit drejtësisë në procedurat e mëtutjeshme. Ish ushtari I ushtrisë qlirimtare të Kosovës nga Shari, Petrit Bojaziu, ka marrë ftesë për të intervistuar nga gjykata speciale. Bojaziu, I cili është edhe kapiten në forcën e sigurisë Kosovës, tha se do t'i përgjigjet kësaj ftese. Për Prizren Press, njëjti ka deklaruar se do t'i përgjigjet pozitivisht ftesës dhe do t'i mbrojë vlerat e luftës së pastërt të UÇK-s. Bojaziu është ftuar që të paraqitet në gjykatë më datë 25 shtator, ndërkaq organizata e veteranëve të luftës Dega në Shar ka reaguar ndaj ftesës së speciales për Bojaziun. E kur të shkoj në Hagë, Bojaziu mund të ketë para vetës një ofertë nga organi akuzës, njëjtë si që po thuat I ketë ndodhur Sokol Bashotës, ati I u ofrua mundësia e bashkëpunimit. Është kohë e marrjes në pyetje të dëshmitarve nga gjykata speciale. Gjatë kësa jave në gjahu në Hagë për intervistim uftua Sokol Bashota ish zëvendës komandanti shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Paraqitja ti për dydjet pranzyrës e prokurorit të posaçëm ishte më ndryshe se të tjerve. Bashotës ju dha oferta që të bëhet një lloj bashkëpunëtori, por avokati I tij sqaron se refuzimi ishte I plot. Bashkërisht me ne, me edhe vetë, ka vendosur mos me pranuar marrëveshje, edhe pse është dukun që ka qenë fillim e favorshëm për të, por nuk ka pasur. Kështu që është ndërsa në lidhje me detajet e kësaj marrëveshje, më ne që nuk është dokumenti joni, është dokumenti I institucionit tjetër. Për këtë zhvillim ka refuzuar të jap detaje zëdhënësi I prokurorisë Christopher Bennett. A tha shkurt se nuk mund të flasë për çështje që janë duke u hetuar. Drejtori në Institutin e Kosovës për Drejtësi Ehat Miftaraj thotë se është e lehtëshme që prokuroria në Hagë të ofrojë marrëveshje me ata që I tratë për intervistim. Një mundësi e tillë është e lejueshme dhe prokurori mund ta shfrytëzojë sado kur apo kurdo që ai konsideron se mund në mënyrë të jetë I suksesshëm për rastin të cilën janë duke hetuar apo të cilin janë duke trajtuar. Sipas tij në periudhën e marrjes në pyetje, ofrimi I statusit të bashkëpunuesit është të strategji e prokurorisë për t'ju dërguar porositë të tjerëve që mund të përballen në të ardhmen me specialen. Për të ardhur në mënyrë deri te drejtësia. Në këtë drejtim me vetë faktin që kjo prokurita trimetani ka marrë me 10 dëshmitar në pyetje apo qoftë të dyshuar, sigurisht që për çdo rast konkret që kanë në trajtim, përdorin strategji të ndryshme. Post në Hollandë, intervistimet të zyrës së prokurorit të specializuar kanë vazhduar edhe në Kosovë e vende tjera. Të mërkurën dhe të ejnëtën, këtu u morën në pyetje, ishtë deputetet time Kadriaj e Safete Hadërgjonaj, ndërsa parë tyre në Sloveni, ku ndodhet për mjekim, u intervistua në Ima Loku. Shtëpia botuese Albas I është përgjigjur Klan Kosovës në lidhje me gabimet në hartat e librave të gjeografisë të klasave 10 dhe 11, ku Kosova paraqitet si pjesë e Serbisë, për cilat është raportuar 2 ditë më parë. Në emër të autorëve të librit për klasën e 10, Arbnor Pozhegu dhe Qerim Kastrati, e që është edhe bashkautorë dhe I botimit për klasën e 11, bashkë me Valbona Marën, janë arsyetuar se gabimet teknike të hartave janë si pasojë e procesit të bartjes nga versioni kompjuterik në atë shtypit. Sipas përgjigjes, lëshimet janë vetëm tek disa harta përcjellëse të Ballkanit, me që hartat ekzistuese nuk janë përmirësuar. Bile theksoj se nxënësit e shkollave të mesme janë të rritur aq sa për të kuptuar gabimin teknik nga ai profesional. Njësi dhe Ministria e Arsimit edhe këta kanë bërë tire që të lajmërohen gabimet në mënyrë që të përmirësohen për botimin e ardhshëm. Flasim tani për zgjedhjet e 6 tetorit, sigurisht edhe herave të tjera dhe kësaj rade, Bashkimi Evropian do të ketë vëzhguesit si dhe analistët e tyre. Një kontingjent I personave të parë ka arritur në Kosovë, derisa deri në datën e zgjedhjeve do të vinë edhe të tjerë.
Kushdo që me 6 tetor do të mund të tentoj të bëj dallavere me votat e qytetarve nuk do ta ketë lehtë. Por të penguar diçka të tillë u angazhua dhe Bashkimi Evropian. Prej këtij unioni tashmë në Kosovë kanë zbarkuar 18 vëzhgues dhe 9 analistë që janë shpërndarë në 38 komuna të vendit. Këtyre pritet u bashkon edhe 36 të tjerë në ditën e zgjedhjeve. E prorja atyre në një konferencë për media këtë të premtë të tregoi qëllimin e këtij mobilizimi. Misioni ynë vëzhgon procesin zgjedhor dhe reflekton angazhimin e vazhdueshëm të PE-s drejt mbështetjes së zgjedhjeve transparente dhe gjithëpërfshirëse në Kosovë. Gjermania, që është edhe antare e Parlamentit Evropian, me shqetësim po e sheh mosbatimin e një rekomandimi të tyre të dhënë qysh moti. Mos pastrimi listave të votuesve është një nga rekomandimet tona, por që nuk është zbatuar në listat ekzistuese, numri i votuesve është më i madh se sa është numri i qytetarëve. Brengë e ndërkombëtarëve që për mision kanë monitorimin e procesit zgjedhor mbetet edhe financimi i partive politike. Analist financiar të këtij komuniteti u bën thirrje subjekteve politike në Kosovë që të ikin pa rregullsive dhe të bëjnë publik ata që i financojnë, në të kundërtën do të kenë pasoja. Thirrje më të butë patën për qytetarët. Unë dua të ftoj të gjithë qytetarët që të dalin e të votojnë, sepse vota e tyre llogaritet. Bashkimi Evropian monitoron proceset zgjedhore në vend tashe 5 vjet. E për të fituar të drejtën e krijimit të qeverisë pas 6 tetorit, kandidati nga Partia Demokratike e Kosovës, Kadri Veseli, po vazhdon çdo ditë të jetë në terren duke takuar qytetar, por edhe biznese. Disa afaristi takoi edhe sot, të cilë u premtoi se me të në krye të ekzekutivit, për ta nuk do të ketë vështirësi. Disa tashmë kanë zënë vendet, e të tjerë ende po vinë. Këta afarist vendor, pas pak do t'i takoj kandidati i PDK-s për kryeministër Kadri Veseli. Me që këtu pritet të shpaloset një pjesë e programit për ekonomin, me shefin janë edhe bashkëpartiak të kësaj fushe. E me të filluar fjalimin, Veseli dha një premtim, rrëth të cilit u ngatrua pak. Në qeverisjen time të arshme, ne nuk do t'ju ngarkojmë, anjerë dhe përsëris nuk do t'ju ngarkojmë me asë një tatim të ri, dhe nuk do të rrisim asnjë pejtatime cilat janë ekzistuese. Më pas, ai u zotua se qeveria e tij potenciale do të krijojë lehtësira të tjera për bizneset. Të privilegjuara, sipas ish-kryetarit të kuvendit, do të jenë ato që krijojnë vende të reja pune. Do të bëjmë zhvendosjen e pagesës së tatimit të vlerës shtuar nga kufiri në brendësitë të vendit. Kush dëshiron që të investojë dhe të krijojë vende të pune ose prodhim, do t'i japëm gjitha tokat cilat janë publike apo shtetërore me qera dhënia afatgjate për 99 vite, 1 euro metrin katror. Veseli garantoj bizneset se do të formohet edhe një gjykatë komerciale, për të cilën thasë është shumë e nevojshme. Duke zgjidhur lëndët në mënyrë të shpejtë dhe të drejtë të gjitha kontestet ekonomike. Por jo gjithkohës foli Veseli, pasi dikur ai u dha fjalën pjesëmarrësve, ndërsa vetë nuk u ndalë së konsultuari me kolegët e partisë. Një pyetje ishte interesante. Qeverisën e juaj a do të ketë biznismen? Folesi nuk mori përgjigje direkte, por zotim po. Nuk me pas qeverisë si kome qenë ma ofër biznise dhe ma partner me biznise, pa u fut në qështje drejt për drejt atë interesit juaj sësa kjo qeverisë si kome o dhe ishë jo honë. Veseli tha se do të ketë edhe më tepër lajme të mira për afaristët, kur ta përfundojnë në detaje programin e plot për ekonominë. E kundër kandidati i Veselit nga koalicioni AAK-PSD qëndroi sot në Mitrovic, ku televizioni në këtë qytet i cili e mban emrin e qytetit, kremtoi 20 vjetorin e themelimit. Ndonëse prezencën e tyre e kishin konfirmuar edhe dy kryetar partish, ata nuk u pan aty. Si kryeministër në detyrë, Ramush Haradinaj erdhi të ndëroj pronarin e RTV Mitrovicës në 20 vjetorin e nisjes së punës së këtij mediumi. Ngjarja po bëhej në Kushtov, te një restorant afër lumit Iber, ku dikush edhe mund të gjuaj pesh. Me që ngjarja lidhet me qytetin ku qeverisë, Agim Batiri nuk mungon te eventi në Xhmedin Spahiut. Në kësi fryme, Haradinaj vazhdoj edhe brenda lokalit, ku takoj moderatorin mentor Mripa, me zërin e të cilit pati filluar punën Radio Mitrovica. Me të i zgjati pak shakat për të qenit kryeministër.
Pas Haradinajt, ardhin këtu e kishin konfirmuar edhe dy kryetar partish, por që nuk u shfaqën. Njërit për dallim prej tjerëve, emri ishte shkruar më thjesht. Derisa nisi ngjarja, kamarierët erdhën të marrin porositë për ushqim. Haradinaj nuk pati fat me preferencat e tij. Mesh, nëse ne se keni si punën e katurit, ta bën. Jo, vaj punë katurit. Është më bëu si kia. A jo? Do në vifte? Ato se vifte. Bën, vifte. Vifte. E që si mesh kinë gja keni? Jo. Për porosin e pijes nuk pati problem. Dikur nisën fjalimet, pronari i RTV Mitrovicës bëri atë që pritej, e lavdoi televizionin e tij. Tani televizionet në Kosovë janë të stërmbushura me debate. Në 20 vite më parë asnjë televizion nuk ka pasur debate, asnjë radio nuk ka organizuar debate. Spahiu vazhdoi duke quajtur televizionin e tij fabrikë më të madhe gazetarësh se sa krejt media tjera, dhe më tepër se kaq. Që 20 vite Radio Televizioni Mitrovicës prodhoi më shumë gazetarë, më shumë se çdo media tjetër në Kosovë dhe më shumë se çdo shkollë apo fakultet gazetarie në Kosovë. Derisa ky po fliste, Haradina ju kujdes të shërbej mysafirët jabanxhin. Kur erdhi koha të flas, kryeministri në detyrë nuk e zgjati, vetëm e zyrtarizoi nderimin për Spahiun dhe RTV Mitrovicën. Dekorata është dekorata Gjeshka Shiotis Këllebeu, pra për kontributin e ti në median e lirë. Pas kësaj kohë, por para drekës, shërbimi se cilës u zgjat paksa, në kushtovë më rriti ministri jashtëm në detyrë Behgjet Pacolli, që ullë aty ku me pare ishte bashkëpartijaku që e tradhdoj për vetë vendosjen Agim Bahtiri. Shefi AKR-s nuk e përshëndeti ftohtas shefin e deri paradokoshëm në qeveri. Përjetore që kë nuk përmbyllën pa tort. Spahiu zgjodhi që atë të apres një kolege serbe, udhëheqëse e një mediumi në Mitrovicën veriore. Denis. E pas Mitrovicës, Pacolli shkoj në Ferizaj, për të kërkuar mbështetjen për koalicionin e partisë së tij me Nisman Socialdemokrate. Në fakt, kësaj radhe ishte hera e parë që Pacolli në këtë qytet u pa pa Labinot Tahirin, por nuk i mungoi në krah ministri që në këtë detyrë ishte vënë me propozim të Labit. U ndalë në fund, anisë salla është bosh. E derisa kjo të mbushet, prezantuesja fiton në kohë që t'i shtoj edhe diçka fjalimet që do të mbaj pas pak. Ndërkohë që brenda po bëhen ende përgatitje jashtë teatrit të qytetit në Ferizaj, ka më shumë gjallëri, me që shumica aktivistëve të Aleancës Kosova e Re zgjodhën t'i presin krerët e këti subjektit që nga trotuaret. Më i përgatituri vjen ministri në largimi punëve të brendshme e Kre Mustafa, veç se duket i mungoj një faculetë. Pas ti, vjen ish pjestari policisë Kosovës e që tash synon të jetë pjestari ardhshëmi kuvendit. Se det Ismaili ka zgjedhur një mënyrë më të veçantë për t'i përshëndetur bashkëvendosit. E dikush duket se erdhi me nguti në këtë tubim. Por veç zyrtarëve partijak e për krasve të moshave të rritura, duket se AKR ka simpatinë dhe të nxënësve të mitur. Madje ata erdhën të shojnë këtë tubim para se t'i linin çantat e shpinës në shtëpi. Pas pak, sala e teatrit u mbush plot e madje nga brenda, duke i sikur po mbaj një koncert. Por këtë pamje sikur e prishi rregullimi i energjisë elektrike. Sidoqoftë ajo rregulloi kushtet që të intonoheshin himnet, ai shtetror dhe kombëtar. Kur ky i fundit luhet, Vesel Makolli ka bërë zakon të nderoj në një mënyrë më unike. Kur i erdhi radha fjalimeve, pretendentët për deputet nuk i kursyen as pak qeverisjet e kaluara, por disa kritika ishin disi më interesante. Larguan nga puna punëtorë, shitën tokën dhe nuk lanë vend as për borreza. Hapen universitete private, kolegje private, duke i vëllon për parësi universitetet private edhe duke shkartuar dëmë universitetet publike. Duket se kjo kritik nuk i la përshtypje as pak njërit prej kolegëve të tij. Kam përfunduar fakultetin juridik në Universitetin AAB. Madje për këto dhe shkollime tjera që kanë ndjekur, Ismaili thotë se ngritën kogja. Rrjedhi për një familje shumë të edukuar, për ata më mërmenja se jemë dhe vetë shumë i edukuar. Ismaili që thotë se partia të cilës i është bashkuar do t'a luftoj korupcionin e nepotizmin, tregon edhe fillimin e antarësimit në këtë subjekt politik. Presidentit Pacollit ja këmë thonë një diçka.
do të jeki duvakin në nusris në kërë dhe do të kryoj familje në kërë. Në takimin e por, president, të akumë thonë këta. E vetë presidenti Aliancës Kosova Re, kësaj radhe tha të mos i ke qëllim kryesor votat. Sot smuj me bëthyrje që të votoni këtë, por sigurisht le do të vinë prapë. Me gjithata ju kujdes që të përmend udhëtimet e ti dhe një këshill që e mban si vath në vesh. Nuk këm lënë vend pa shkurë në për botë, nuk këm lënë derë pa hapë në për botë, s'këm lënë faktor politik pa bisedur në për botë dhe në fund çdo bisede, dikun 80% e çdo bisede, çdo takimi që ku pasë, ata më kanë dëgju mirë, mirë për fundë, ka pasur një rekomandimi t'yre. T'lutem, shkoni dhe mos i prishni punt me shtetet e bashkuara të Amerikës. Për këtë edhe Pacolli është i bindur se shtetë ndërtimi i Kosovës nuk ka përfunduar ende dhe se kryeministri i ardhshëm, qëllim kryesor veç planeve të brendshme duhet ta ketë edhe fuqizimin edhe më të madh të partneritetit me SBA-n. Ndërkohë, kandidatja e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kryeministre ka qëndruar sot në Gjilan. Aty Lutfi Aziri tha se me vjosën kryeministre do të ketë qeverisje me kushtetutë e ligj dhe jo me klane. Veturat janë lulisur. Edhe veshja është me motive të partisë. Këta të rinj në Gjilan janë të bindur që Vjosa Osmani do të zgjidhet kryeministre e vendit. Prandaj nuk e humbën mundësinë ta shohin atë kur u erdhi te Selia e LDK-s në qytetin e tyre. Edhe më shumë po e prisnin brenda shtëpisë së rinis. Përfaqësuesit e forumit rinor të LDK-s që kanë të drejtë vote, sigurisht e garantuan Osmanin për mbështetje me 6 tetor. Pas tyre, gruan e vetë me kandidatë për kryeministre sipas Lutfi Hazirit, do ta përkrahin edhe shumica e moshave tjera. Me dhamë shtetin e plot Vjosës për kryeministre, sepse kjo mbështetje ka me bo kryeministre. Në tubimin për Osmanin, Haziri ti rahi se ti prezantoj edhe kandidatët për deputet nga Gjilani, për se cilin nga ta tha diçka të veçantë. Tina i ka menë të gratë, ajo mbo bashkë, gjitha, sigurisht që po. Lumir Abdigjiku tha se ja kujton fjalët që i biri kryetarit të Gjilanit ja kishte thënë 2 vjetë më parë. Djali jam Lumi është të konë maj vogë, lëzitët e kalume, dhe babë që këtë që kam një temë, kam i fitu zvjedit. E duke qenë se takoj shumë të rinj, Osmani tha se 6 tetori është një referendum i kësaj kategorie për të ardhme në tyre. Ajo tha se kjo gjenerat është prioritet i LDK-s. Rinia dhe rinia dhe rinia është në qendër të programit tonë. Me që konsideroj si takim të këndshëm, Osmani mori për të mbajtur një kujtim me ta. Nga takimi me të rinj, ajo shkoj këmë për të parë me gratë e teatri qytetit. Edhe ato ishin në numër jashtë e brenda salës. E në kësim bledhije, burrat e kanë vendin në fundë. E kryeburrit të Gjilanit ju tha fyti kur foli para grave. Aziri u desh të nxirret nga kjo situatë dhe këtë e bëri me stil. Nuk e kam vremikë se kam prej nanës, më barë prej zvizës e kam këtë. Për të ëmën e ti u qua në këmbë Vjosa Osmani. Kandidatja për kryeministre që është edhe nuse e Gjilanit, u zotua se nuk do t'i anashkaloj gratë këti qytetje krejt Kosovës, sidomos kur bëhet fjalë për punësimet. Dua që të transformoj mënyrën se si trajtohen vajzat, si trajtohen gratë, si trajtohen nanat, jo vetëm në rrethin e tyre, por edhe në ekonomi. Gratët u buara nuk po kurseheshin për Osmanin. E kjo atmosferë e bëri këtë të fundit të thotë se kështu në mos edhe më mirë do të jetë për LDK-n pas 6 tetorit. E drisa Vjosa ishte në Gjilan, në fshatin e Prejalis, saj që ndroj sot kundër kandidati Albin Kurti, a i banorëve të disa fshatrave të Mitrovicës të cilët i vizitoj u premtoj se me të në kryet qeveris, ky vend nuk do t'jeti varfër. Gushafci u zgjodh më shkas. Tubimi par i madhi i vendosjes për Mitrovic u bën në fshatin prej nga vjen kryetari komunës, Agim Batiri, që rishta zila kërën për partinë e Albin Kurtit. Thirjes e ti ju përgjigjen pleqe të rinjë. Ata nuk e kursyen vetën, kur këtu erdi pretendenti për kryeministër.
Para kurtit në Gurshav sfolën kandidatet për deputet. Faruk Mujka, që është nënkryetar komune, tregoi qyshve vendosje e bëri për vete të parin e Mitrovicës. Ky bashkim ka qenë i natyrshëm, nuk ka qenë i përmirëshëm dhe nuk ka qenë i rastësishëm. Gjatë tyre 3 viteve e kemi pa se i ndajmë vizionin dhe ndajmë konceptin e njëjtë dhe qëllimet e njëjta. Gratë folën për vete kryesisht. Sepse ndryshimi i madh nuk mund të bëhet nga gratë, pa gratë, sepse ndryshimi i madh do të bëhet bashkë me gratë, me 6 tetor. Kur ti refuzoi të flasë para së këtë ta bëj batiri. E kryetari zgjodhi një fjali interesante kur thiri për ta votuar vetëvendosjen. Ai përmendi një alternativë të hidhur nëse vetëvendosja nuk fiton. Që sot o kur të shpëtojmë Kosovën, të shpëtojmë Kosovën sa është koha e fundit, apo të lëshojmë këtë Kosovën. A i shpallosi dhe diçka nga repertuari ti, teksa të regoji se qëfar përbëm për të Albin Kurti. Me lejon e të përshëndes mikun tim, shpirtit tim. Shumë dashuri shprehu edhe për bashkëvendasit e ti, të cilit deri në këto zgjedhje i fton të ta votonin atë si kandidat të AKR-s, e tashtë po i thret të bojnë diçka ndryshe. Ska pare që ju blenë, këtini, jëjnë ata të cilët e kërni fituarën. Për që ta ju dua juve? Për që ta ju dua juve? Në fund e erdi Radha Kurtit që fshatin e identifikoj me batirin. Mirë së ju gjej këtë në Gushovcin e Gjimës. Kandidati për kryeministër tha që nëse fiton partia e tij, Kosova bëhet shteti fort si një shkëmb. Shteti zhvillimor, shteti social, shteti së drejtës. Dy prej tyre nuk bojnë pa kon të trijat. Njona e lufton pa drejtsin, tjetra e lufton pa barazin dhe e fundit e lufton pa punësin. Ai sigurisht që fati premtime konkrete edhe për njerëzit e Gushafsit dhe krejt qytetit. Me mua si kryeministër e me Agim Bahtirin kryetar të komunës, nuk do të jetë Mitrovica më komune harruar me buxhet që është më shumë lëmosh. Kurti përmendi edhe disa lehtësira tjera për krejt kosovarët që nuk paguan shumë. Këta pagat 9-300 euro do t'i lirojmë plotësisht nga tatimi. Fshatarve këtu u la shumë për shtypje ardhja e Kurtit, andaj u munduan ta shfryzojnë praninë e tij për atë sa mundën. Nga fshati Batirit, Kurti vazhdoi te ai Vjosa Osmanit, kandidatës e LDK-s për kryeministre. Zhabari edhe këtu po ashtu i ofroi pritje të mirë. Krejt për fund një lajm nga sporti. Ndonëse lojrat e fatit janë të ndaluara me ligj në Kosovë, një ekip futbolin në Super League në fanellat e tyre po mban logon e një bastore. Si e parashel ligji? E çfarë thon zyrtarët e klubit? E mësojmë nga kronika në vazhdim. Me ligj janë mbyllur, por lojrat e fatit ende janë të pranishme në publik, të paktën me reklama. Një nga to është e pranishme në fanellat e klubit të futbolit Trepça 89. Kryetari i skuadrës Abedin Zega sqaron se bëhet fjalë për sponsorizim nga sinuaret e kaluara. Para dy viteve kemi marrë pjesën në Champions League, edhe kushtet për me marrë pjesë atje duhesh mi pas tri panela me ka dy numra, me double numër për çdo futbollista. Ky thotë se nuk e ka luksin të hedhë ato fanela, por mund të gjej alternativa për modifikim në rast se i kërkuat me ligj mbulimi i sponsorit në fjalë. E vetë me zgjedhja është me mbuluna me ndonjë bezë me diqka. Na kemi shumë panela me logën e të sportit që e bojmë piktushit, edhe nuk janë mundësit për me blesë, nuk ka donator. Për momente nuk me ndonë se bjendesh me ligjin. Na jemi të e bajt këtë reklam të një koti, se kjo kompani më nuk ekzistan, na nuk kemi kur farë përfitimi piksoj. Në ligjin për sponsorizim në kulturin dhe sport, nuk ceket as kont se është indaluar sponsorizimin nga lojrat e fatit. Aktualisht Trepça 89 ka rreth 20.000 euro më pak në vetë nga sponsorët që kur janë mbyllur lojrat e fatit. Ndërkohë si shumica e klubeve edhe ishminatori ka probleme financiare e infrastrukturore. Në kësi kushte, hyrja në stadiumin Riza Lushta të ndërtuar 65 vjetë më parë mund të bëhet edhe pa bileta. Para se të ndahemi, japim një sy edhe një herë në ngjarjeve kryesore të ditës. Disa thika u kapën sot paraditet e nxënësit të shkollës me të bajraktarin në kryeqytet. Klani mëson se u konfiskuan 8 sosh, por policia dhe drejtoresha, e cila fillimisht mohoi diçka të tillë, konfirmuan gjetjen e dy të tillave.
Nga sonte në mesnat, një qendër vendosur në Prishtinë do të koordinojë aksionet e pastrimit që zhvillohen në 157 shtetet botës sipas lezuit Kosova. Vendit ju dha ky besim për shkak të sukseseve të mëdha. Më shumë lajme mund gjeni në shtëpinë më të madhe të informacionit online në vend, klankosova.tv. Vazhdojnë që ndroni dhe më tutje me programat tona, me programat zgjedhore. Natën e mirë.